Kemi rikthyer në hapësirën e intervistës, do të flasim për nisjen e vitit të ri shkollor. Kam në studio zotin Isa Halilaj, zëvendës president i Sindikatës së Pavarur të Arsimit. Faleminderit që jeni në studion e Ora News. Faleminderit jo. Dhe nesër nis viti i ri shkollor. Sa gati jemi? Si e shihni planin e ministrisë? Ministria e Arsimit për mendimin tonë gjatë që nga fillimi ka qenë pa plan. Do të thotë gjitha planet i ka pas të minutës fundit. Kemi pasur për një muaj ndryshimin e 2 datave të fillimit vitit shkollor. Opinioni shumicës mësuesve është që kemi humbur 2 javë shumë të vlefshme. Nesër është dita e parë zyrtare e fillimit vitit shkollor, por është i cunguar, është i paqartë dhe pothuajse në disa zona jemi atë pa përgatitur. Unë do t'jap vetëm një shembull. Kemi Durrësin, që për gjimnazet e Durrësit nesër nga 5 që ka gjithsej Durrësi nuk do fillojnë mësimin në godinat e veta dhe do fillojnë me turnin. Për shkak të tërmetit? Për shkak të tërmetit, ose është diçka interesante ose për mendimin tonë që nuk është kushtuar rëndësi, kemi 2 gjimnaze. Kemi gjimnazën Gjergj Kastrioti dhe gjimnazën Sami Frashi, të cilat, Naim Frashi, të cilat nuk zhvillojnë mësim në godinat e tyre dhe deri më sot godinat e tyre janë të braktisura dhe akoma nuk është vendosur do ndërtohen të reja ose do restaurohen. Pra, nuk kemi të qartë në fillim. Një problematik shumë e madhe, sepse kemi përderisa gjimnazet do vazhdojnë mësimin në shkollat nëntëvjeçare, do kemi problematika ndryshme, kemi problemet e turneve, kemi problemin në hapësirave. Pra shini një përplasje të sepse kemi ta themi trosh që tavolinat, hapësirat janë të ndryshme për nëntëvjeçare dhe ndryshe për gjimnazita, sepse vetë masia me tyre trupore ndryshon, plus pastaj që vazhdojnë turni që gjimnazët do fillojnë që në orën 2 pasdite deri në 7 të darkës, përveç nxënësve që do kanë probleme edhe nxënësit që vinë nga rrethinat, për shembull vinë nga Sufi, transporti i tyre është shumë problematik. Por e thatë më herët që shtyrja e datës së nisjes së vitit të ri shkollor nga mësuesit është parë ndryshe, pra i kanë quajtur ndoshta në një farë forme orë të humbura. Sa i përket orëve plotësuese që janë zhvilluar për këto 2 javë, mendoni se kanë qenë ndoshta orë... Nuk është mendimi im, është mendimi pothuajse i gjithë mësuesve që është një 2 javësh i artë i humbur kot. Pra 2 javët plotësuese që nxënësit kanë bërë kanë quajtur? Ne kemi qenë dakord që du të fillonte sikur vitin e kaluar, që 2 javët e para nga data 1 deri me datën 13 ishin mësim plotësues për kategoritë të ndryshme nxënësve dhe pastaj përsëritja që presupozohet që zhvillu këtë 2 javë të ishte e shtrirë ose në 2 javëshin e parë të fillimit vitit shkollor ose gjatë gjithë vitit shkollor, sepse çdo mësues e din se ku i kanë mangësitë nxënësit e tij. Po sa i përket atyre orëve plotësuese edhe vitin që shkoi është bërë një gjë e tillë. Sa efektive mendoni se kanë qenë? Atëherë bazuar edhe në atë se çfarë është duke parë pjesëmarrjen e nxënësve, ditët e para ka qenë një pjesëmarrje e kënaqshme për nxënësit, pastaj ka ra interesi dhe sot është e paqartë edhe pagesa e mësuesve të cilëve ministja u premtoi që do i paguajnë si orë suplementare, akoma është e paqartë se si do paguhen ta mësues që zhvilluan mësim gjatë kësaj periudhe. Njëkohësisht, kemi edhe problemin e çmimit të orëve suplementare, që është një vlerë shumë e ulët, rreth 2000 lekë të vjetra në fund pas tatimeve që ngelet. Do të thotë arsimi nuk po merret me seriozitet. Qartë. Dhe sa i përket çështjes më të rëndësishme këtë vit ndryshe nga herë të tjera, pra është pikërisht vaksinimi. Mësuesit e kanë me detyrim të vaksinohen dhe jo të gjithë janë të vaksinuar. Në fakt, mbi 80% e stafit mësimor kanë bërë vetëm një dozë të vaksinës anti-Covid dhe mbi 60 i kanë bërë të 2 dozat. Çfarë do të bëhet me këto mungesa të mësuesve? Si do të procedohet? Ne që në fillim e kemi përshëndet vendimin e qeverisë që arsimtarët të futen në kategorinë e riskut dhe e kemi përshëndet vaksinimin. Por sot jemi në një pikë që një afërsisht sipas sondazheve tona rreth 75 deri 80% e mësuesve janë vaksinuar, por kemi një kategori tjetër që është e pa vaksinuar. Kjo është një temë shumë delikate që ne kemi qenë
në komunikim të vazhdueshëm me organizatat ose me sindikatat europiane, me Komitetin e Sindikatave të Europës, që për arsimin, që është i vetë një partner i Parlamentit Europian, dhe ne jemi në të njëjtën linjë me ta, ne i bëjmë thirrje çdo mësuesi që të vaksinohet, është e mirë për shëndetin e tij. Ne jemi që mësuesit të vaksinohen me një vaksinë të certifikuar, mundësisht Pfizerin ose AstraZeneca, mësuesit kenë mundësinë e përzgjedhjes saj, por absolutisht jemi kundër vaksinimit me detyrim. Pse jemi kundër vaksinimit me detyrim? Kjo është e përcaktuar edhe në standardet e ILO-s ose të Organizatës Botërore të Punës, që thot në rastet kur punojësit do vaksinohen me detyrim, do zhvillohen bisedime mes punëdhënësve dhe punësmarrësve dhe të bëhet e qartë pse është i detyrueshëm vaksinimi. Kemi disa kategori që hezitojnë, kemi kryesisht nëna të reja, kemi mësues me sëmundje kronike, por kemi edhe mësues që kanë kaluar Covidin dhe kanë shumë antitrupa. Një ndër këta jam edhe unë. Do të thotë që unë kam kaluar Covidin, kam pas një kontakt me Covidin muaj gusht, dhe sot antitrupat e mi janë diku 1133. Do të thotë të quhesh pozitiv me antitrupa, do të kesh mbi 11. Unë kam 1133. Do të thotë, unë jam i pamundur për vaksinim sipas mjekëve, sepse unë nuk jam mjek. Atëherë do tamponohem çdo ditë. Pse do bëhet vaksinimi? Vaksinimi bëhet për antitrupa. Dhe kur dikush i ka, pse do të bëhet? Ose kur është e dashur për shëndetin. Kemi mësues me sëmundje kronike, që pse do ta deklarojnë. Prandaj që ti thuash mësuesit do të vaksinojë me detyrim, nuk është edhe aq etike ndoshta. Gjithsesi ne vazhdimisht kemi bërë thirrje për vaksinim, edhe unë në momentin që do kem antitrupa ose mjekët më rekomandojnë, normalisht që do ta bëj vaksinën, sepse mësuesit i besojnë shkencës. Gjithsesi aty është përcaktuar që mësuesit që nuk duhen të vaksinohen duhet të paraqiten me PCR. Por sa do të funksionojë? Do t'ju them një shembull që kategoria që mund ta kenë kaluar më shumë Covidin në Shqipëri janë mësuesit. Ne mendojmë që mbi 60% e mësuesve e kanë kaluar Covidin dhe sipas studimeve të ndryshme del që mesatarja çdo individ që ka kaluar Covidin ka shpenzuar rreth $1.000 pra nga xhepi. Do thotë ka mësues, edhe unë personalisht bashkë me ta, që 3 ose 4 rroga gjatë vitit kaluar i kam shpenzuar për Covidin. Të gjithë mësuesit janë pagues të rregullt të sigurimeve shëndetësore dhe në qoftë se shteti e shet të domosdoshme që ta mësues duhet të kalojnë në tamponin, atëherë tamponi duhet të jetë falas, sepse këta janë qytetarë të rregullt, këta janë qytetarë që paguajnë taksat dhe për kur? Për këtë rast se janë. Prandaj në qoftë se Ministria e Arsimit e shet arsyeshme që duhet patjetër që mësuesit që nuk janë të vaksinuar të kenë tamponin, dhe t'ua bëjnë falas, t'i ngrenë pranë qendrave, t'i orientojnë, po kështu edhe për studentët. Po, por çfarë pritet të ndodhë? Nesër fillon shkolla, ka mësues që nuk janë vaksinuar, çfarë do të ndodhë? Do të ketë zëvendësim të tyre sa e vlefshme dhe sa e mundur është? Situata pak janë situatat pa studiuara, sepse unë e kam lexuar urdhrin e Ministrës së Shëndetësisë. Ajo ka përcaktuar që mësuesit nesër duhet të jenë ose me certifikatën e vaksinës ose me tamponin PCR. Por unë nuk e kam parë diku për mësuesit që mund ta kenë kaluar përpara një muaji Covidin, ose për mësues që kanë antitrupa shumë. Por sa do të vazhdoj dhe për mësuesit që do të paraqiten me një test PCR në vijim? Por në qoftë se një mësues, në qoftë se një mësues ka 2 javë ose një muaj që ka kaluar Covidin, ai dihet që nuk mund të vaksinohet, sepse është e përcaktuar që 3 ose deri në 6 muaj pasi e kalon Covidit mund... Dhe një gjë e tillë nuk është parende nga Ministria e Shëndetësisë në bashkëpunimin me Ministrinë e Arsimit. Dhe vlen për të përmendur se nuk kem pas fare bisedime as nga Ministria e Arsimit, as nga Ministria e Shëndetësisë për këtë problem. Këte përcaktojnë qartë standardet e ILO-s për Covidin, pra Organizata Botërore e Punës i ka përcaktuar të qarta standardet e vaksinimit të detyruar që në muajin prill të këtij viti. Por ju si sindikat, keni pasur ndoshta sugjerime drejtuar edhe Ministrisë së Arsimit, pa diskutim, por edhe pse jo Ministrisë së Shëndetësisë, për këtë rast që... Në rastin konkret për problemet e vaksinimit është urdhri Ministrisë së Shëndetësisë, dhe ne kemi bërë publike qëndrimet tona,
ata kanë standardet e ILO-s në tavolinë dhe normalisht që... A janë marrë parasysh sugjerimet tuaja? Nuk janë marrë parasysh dhe ne nuk kemi kontakte as me Ministrinë e Shëndetësisë për këtë problem, as me Ministrinë e Arsimit. Ndjenjën time deri më sot. Dhe ne kërkojmë që mësuesit pas një periudhe shumë të vështirë, ku shumica e tyre kanë kaluar Covidin dhe ne kemi humbur edhe disa jetë mësuesish gjatë vitit kaluar, por në shumë raste kemi pas që mësuesit kanë qenë përçues në familjet e tyre të Covidit dhe kanë humbur pjesëtar të familjes, gjë që ka ndikuar edhe në anën e tyre psikologjike. Dhe sot po këta mësues që kanë kaluar Covidin, kanë kaluar një traumë, kanë pas shpenzime, sot prap duhet vijen përpara përgjegjësisë që nesër duhet paguajnë edhe 50.000 lekë tampon. Por, a pritet keni ndoshta një qëndrim tjetër ju si sindikat në nisje të vitit të ri shkollor dhe në atë se çfarë pritet të vijë dhe të shijë? Mendojmë që gjërat kur të fillojnë do ndryshojnë dhe Ministria e Shëndetësisë do ndryshojnë qëndrim, sepse të tregohesh arrogant ndaj mësuesve nuk është e drejtë. Është një shtresë që ka punuar me përkushtim, arsimi është pjesa më e goditur dhe mësuesit kanë punuar me një përkushtim ndoshta edhe 12 orë në ditë. Po. Dhe nga ana tjetër, flasim për orët që pritet të zhvillohen. Shkollat që do të kenë nxënës, pra një numër të konsiderueshëm nxënësish, do të zhvillojnë mësim me turn ashtu si kundër është bërë edhe vitin e kaluar. Sa efektshme do të jetë në krahasim me shkollat që kanë më pak nxënës dhe mësimi do të vijojë normalisht? Në fakt është një vendim i çuditshëm që ditën e parë do hyjmë në skenarin numër 2, sepse gjatë gjithë muajit shtator në fazën e përsëritse nuk u zbatu ky skenar, pra që këtu dihet që shikohet një lloj numri nxënësve ishte i njëjtë, do thotë deri më sot nuk u ndan me grupin nxënësit, me turne, do thotë që ose dështoj komplet, dhe pranon edhe Ministria që dështoj mësimi plotësues, sepse pjesëmarrja e nxënësve ishte shumë e ulët, ose kemi një strategji që nuk justifikohet dot që deri sot nxënësit ishin gjithë në klasë dhe nesër do ndahen në 2 grupe. Por që në momentin që cenohet 45 minutë i orës së mësimit, është cenuar cilësia në arsim dhe gjatë këtyre 2 viteve, se afërsisht po shkon 1 vit e gjysmë, ka shumë humbje në arsim dhe ndoshta duhet studiuar shumë mirë që përpiqemi të rekuperojmë, sepse ne kemi probleme që ne shohim të momentit, po besoj që do kemi edhe probleme në fund vitit shkollor, sepse është shtyrja deri diku me 24 qershor dhe temperaturat nuk janë të favorshme në Shqipëri që muaj qershor zhvillohet mësim, sepse edhe kushtet e shkolla dihen në Shqipëri, me lagështirë dhe me problematikat e veta, dhe nuk po punohet seriozisht dhe arsimi nuk është marrë seriozisht. Pra, strategjinë e përdorur qoftë për orët plotësuese nga Ministria, apo edhe mësimin me turne të vendosura, ashtu si kundër edhe vjet. Ju si sindikat, si e shihni? A mendoni se ndoshta dhe orët plotësuese duhet të ishin të detyruara për të parë kështu ndoshta edhe një ndryshim nga vitet e shkuara, qoftë pjesëmarrjes së nxënësve apo interesit të tyre, por edhe për orët që janë humbur realisht? Ndoshta 2 javët e para ne kishim një përvojë nga viti i kaluar që 2 javët e para mund të ishin një mësim plotësues për disa shkolla, sepse në shumicën e shkollave është zhvilluar mësimi me një turn dhe por pjesa tjetër do thotë për mendimin tonë shkolla do të fillonte me datën 13, të paktën në raport me për mësimin, sepse mund të kenë qenë edhe shkaqe pandemie dhe nuk u bën publike, po thanë që do të jetë mësim plotësues, dhe mësimi plotësues që u apliku këtë 2 javë, mund të ishte një përsëritje, ose 2 javët e para, ose të kishte shtrije në programet e gjithë vitit, në planet e gjithë vitit shkollor, për atë plas nga vetë mësuesi, sepse thash mësuesit e dinë vetë se ku i çalon puna me fëmijë dhe ai në planin vjetor që ndërton mund ta ndërtonte shumë më bukur. A i druhemi një viti tjetër me mësim online? A mendoni se ndoshta kjo shtyrje e datës mund të ketë qenë edhe ndoshta një testim për të parë qoftë problematikën, pra situatën epidemiologjike në vend,
Situata është e paparashikueshme, ndoshta edhe situata e mirë që ishte gjatë periudhës verës, që zuri edhe Ministrinë e Arsimit në befasi, sepse të gjithë thamë që kaloi dhe kështu që situata është e paparashikueshme. Nuk është bërë një plan B që të punohet për digitalizimin e shkollave ose për plotësimin e sidomos të nxënësve që kanë familjet në nevojë që të ketë mjetet e nevojshme për zhvillimin e mësimit online. Kemi zona të caktuara që nuk i mbulon interneti, ndoshta kemi edhe fshatra në Tiranë që nuk ka internet, kështu që do të jetë një vit shumë i vështirë dhe kur flitet për Tiranë, për fshatrat e Tiranës ku nuk kemi internet, ku nuk ka sinjal interneti, imagjino pastaj në zonat Pukës ose në zonat Skraparit, Tropojës, Librës ose Librazhdit, ku situata është krejt tjetër dhe me vështirë dhe pak masa e marrë për këtë problem. Nga ana tjetër, studimi i fundit i Akademisë së Shkencave ka bërë në lidhje me vaksinimin dhe ka sugjeruar që edhe për fëmijët mbi moshën 12 vjeç të ketë një dozë vaksine. Si e keni parë këtë qëndrim? A mendoni se duhet bërë një gjë tillë? Ndoshta duhet një studim i qartë, ndoshta duhet më shumë sqarim, sepse këto gjëra sikur vinë me urdhër nga lart dhe nuk sqarohet, nuk dalin mjekët që ta sqarojnë sa i domosdoshëm është ky vaksinim. Dhe në këtë rast është një studim i bërë nga mjek në Akademinë e Shkencave. Ne do të shohim edhe modelet më të mira dhe të vendeve të tjera, sepse kjo nuk është një pandemi që është vetëm në Shqipëri, por është edhe në vende të tjera, sepse kemi vende për shembull që e aplikojnë tamponimin e fëmijëve ose testin e shpejt në të gjitha klasat, nga klasa e parë deri në gjithë arsimin. Kështu që ndoshta studimet nuk mund t'i hedhim, ne nuk kemi profesionist, por e para punë është duhet secilit të sqarohet. Do të thotë të mos bëhet me urdhër nga ministrja, po të bëhet të sqarohet nga mjekët që njerëzit duhet të jenë qartë pse po vaksinohen ose për efektet e saj. Sot kemi shumë hezitime, ndoshta edhe kryesisht e moshat e reja, kemi problematika njerëz që janë të pamundur, por këta njerëz nuk janë sqaruar në rrethana të cilat ata ndodhen. Kemi për shembull raste kur kemi mësues, sidomos kemi shumë mësues sepse ata kanë punuar shumë me shkoms, dhe kemi me sëmundje kronike dhe ata nuk janë sqaruar cilat mund të jetë efektet, ose sot mjekët e familjes nuk ka një formular për këtë kategori mësuesish që janë të pamundur për vaksinim. Do të thotë ministri nxjerr një urdhër, por mjeku i familjes nuk të jep zgjidhje. Por sa i përket vaksinimit, edhe një tjetër çështje janë studentët. Vaksinimi detyrueshëm për këtë kategori nis kështu edhe viti akademik, pra për universitetet si e keni parë, sa penalizuese do t'jetë frekuentimi në auditore nga ana e tyre, pasi duhet thënë se një pjesë e mirë kanë qenë skeptik sa i përket vaksinimit, me detyrim. Personalisht dhe mësuesit në përgjithësi e besojnë shkencën dhe janë pro vaksinimit. Por gjithë secili duhet jetë i qartë dhe duhet jetë i vetëdijshëm për vaksinimin që bën. Sot e pranojnë edhe mjekët që mund t'jesh i infektuar, edhe i vaksinuar, edhe i pavaksinuar dhe mund t'jesh shpërques. Mund të infektosh në të njëjtën Vaksinimi, aq me sa kuptojmë ne nga ato që thonë mjekët, është më shumë për ruajtjen e vetvetes. Dhe ndoshta futja e këtij vaksinimit me detyrim tek mësuesit, tek studentët, nuk më duket kur pjesa tjetër e shoqërisë ose aktivitetet e ndryshme nuk kanë asnjë kufizim. Në qoftë se sot nuk kemi kufizim në përbare, s'kemi kufizim në aktivitetet politike, atëherë Covidi vetëm tek arsimi rrin, vetëm të studentët e mësuesit dhe të nxënësit është Covidi. Ne shohim gjithë shoqëria, shohim urbanat nëpër Tiranë që lëvizin njerëz pa maska, shohim lokalet plot, kur vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian kanë marrë masa paraprake njëherë tek aspekti i organizimeve të tjera dhe pastaj kanë shkuar ndë auditorët ose tek mësuesit ose tek kategoritë të ndryshme të shoqërisë. Dhe këtu vetëm të arsimin duket e kanë fiksuar që atë mund të jetë Covidi. Por nuk është atë në fakt. Zoti Aliele, unë ju falenderoj që ishit në studion e Ora News për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit juve.